Mirë mëngjes, jemi përsërisë së bashku për të ndarë informacionet e këtij mëngjesi. Fillimisht nëpërmjet titujve të disa prej gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes dhe më pas me telefonin ton të përbashkët 045 620 601 kemi mundësinë që të sjellim këtu realitetet e qytetarit të thjeshtë. Gazeta Panorama sjell titujt Antikorrupsioni, pse krerët e drejtësisë po refuzojnë komisionin. Paralajmërimi i Dumanit, katër institucione të drejtësisë refuzuan të merrnin pjesë në Komisionin Antikorrupsion të drejtuar nga socialisti Fatmir Xhafaj. E para refuzoi pjesëmarrjen gjykata kushtetuese. Më pas ishin gjykata e lartë, inspektorati i lartë i drejtësisë dhe struktura e posaçme antikorrupsion. Ndërkohë në forumin rajonal të mirëqeverisjes dhe luftës kundër korrupsionit, kreu i strukturës posaçme antikorrupsion Altin Dumani vuri theksin te pavarësia e institucionit dhe te forcimi i tij. Kuvendi në kaos, opozita përplaset me gardën dhe deputetet e Partisë Socialiste, replikat e bardhit me Spiropalin, deputetet e përjashtuar pengojnë socialistët të hyjnë në sallë, zgjidhja dera sekrete, çfarë ndodhi me benzin e kryeparlamentares, si funksionon tregu i zi i maskave të krimit, ku shiten pajisjet e killerave, Veting zbulon se kush shihet pas faqeve online me numra kolumbian. Prezantimi, kreu i policisë merr detyrën. Ministri Hoxha, nisim një kapitull të ri. Ndima e Britanisë, burgu i hapur si në Angli, si do shlyhet dënimi. Një opinion nga Gëzim Tushi mban titullin Të moshuarit, pjesë integrale e shoqërisë. Në këtë shkrim, ndër të tjera, thuhet: mbetet një problem ndej pas zgjidhur problemi i sistemit aktual të pensioneve. Nevoja e padurueshme dhe kërkesa e ligjshme për rritjen e pensionit mesatar në nivelin e pranuar të minimumit jetik. Indeksimi i inflacionit me 4.1% jo vetëm nuk pati efekt material dhe psikologjik, po përkundrazi e hapi kutinë e Pandorës së pensioneve, e cila me sa duket nuk do mbyllet kollaj, sepse të moshuarit janë njerëz të nderuar që kanë kontribuar për këtë vend, për këtë shoqëri. Ata nuk duhen nënvlerësuar, sepse janë pjesë integrale, madje shumë e nderuar e kapitalit human të shoqërisë shqiptare dhe meritojnë të trajtohen si të tillë, me respekt dhe dinjitet, shkruan Gëzim Tushi në faqet e gazetës Panorama. Nga Besim Mulej botohet shkrimi Iran-Izrael, frika e një konflikti të madh. Kombet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian mund të shmanget një konflikt i përgjakshëm dhe të krijojnë kushte për një paqe të qëndrueshme. Angazhimi për dialog dhe ndërtimi i besimit janë çelësat për një zgjidhje afatgjatë, shkruan Besim Mulej në faqet e gazetës Panorama. Nga Demush Shasha vjen shkrimi Fantazmat e Prespës. Sot, duke i ofruar fundit të vitit 2024, është koha të vëmë optimizmin tonë nën kontroll. Nga sot është mirë të shojmë gotën gjysmë të mbushur, shkruan Demush Shasha në faqet e gazetës Panorama. Në faqen e parë të kësaj gazete, nga Elmas Leci botohet dosja, prangosja pa procedur e grupit të deputetve. Nga parlamenti në qeli, si arestoi Enveri deputetet e opozitës në sal në vitin 1946. Ekzekutimi, mos u besoni partive. Letra e Mati Prenushit për franceskanët para burgimit janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf, Bashkimi Evropian ngre alarmin për korrupsionin dhe kapjen e shtetit. Shqipëria kryeson rajonin për nivelin e lartë të korrupsionit. Politikat antikorrupsion në dekadën e fundit në Shqipëri nuk kanë dhënë një rezultat dhe niveli i korrupsionit është rënduar në krahasim me një dekadë më parë. Bashkimi Evropian, shikojmë që ka 10 element të kapjes së shtetit, ka rënë transparenca, korrupsioni është në tendera, ligjet e porositura, kadastër, dogana dhe shëndetësi. Edhe të vjedhur, edhe krenar. Ambientalisti Lavdosh Feruni, vjedhja me tecet lundruese u zyrtarizua më 30 shtator 2024 në gjykatën administrative në Tiranë nga juristi i cili deklaroi se kesh mori në dorëzim çelësin e vjedhjes për të hapur kasafortën e buxhetit të shtetit duke transferuar të paktën 70 milion dollar në offshore. Kompania Accelerate, që solli anijet në Vlorë, e regjistruar offshore. Blerja nga keshe 100 milion dollar naft për vënje në punë dhe pagesa 8 milion dollar për depozitim.
anijet janë blerë 15 milion dolarë dhe janë dhënë për 2 vjet me qera keshit për 66 milion dolarë, duke vënë në punë vetëm 3 ditë. Gropa e pensioneve. Pensionistët do të mbeten pa pensione. Institucionet e shtetit vjedhin siguracionet. Borxhi arrin në 200 milion euro. Kreu i Konfindustrisë Gjergj Buxhuku. Për zgjedhje e kontratave të partneriteteve publike-private të rësisht politike, situata e riskeve në ekonomi kaotike. Letra e Saljanit. Institucionet përdoren për eliminim kundërshtarësh. Shkatrimi i demokracisë, krimi më i madh ndaj Shqipërisë. Aktualitet, kaos dhe zjarr para kuvendit. Mazhëranca miraton vetëm ligjet. Bashkëpunim institucional. Spiropali takon presidentin Begaj. Balluku, miratimi negociues i vendit hap drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Minatorët në protest, hajdutët në kanë lënë me pensione qesharake. Një opinion nga Angel Musaj, drejtori gazetës Telegraf, mban titullin Avokat Fejzo Sejdini, një zeus në drejtësinë shqiptare. Nga Shpendi Topollaj, malli për shiritin e kuq. Mjeksi dhe arsim, si të kuptoni simptomat e inflamacionit të bronkëve, testi dhe trajtimi. Ja recetat bimore për hipertensionin, kockat dhe hepatitin B. Universiteti Mesnetar marrveshje praktike për studentët me shoqatën shqiptare të fizioterapistëve. Bomba në legatën sovjetike. Ja proces verbal i mbledhjes së byros politike. Sigurimi përgatiti 3 lista për 22 ekzekutime pas deklaratës së kryeministrit Mehmet Shehu. Veprimet nga gjykata e lartë ushtarake dhe emrat e 22 të pushkatuarve. Në përësit gazetës Telegraf, sot është suplementi pena shqiptare. Mojkom Zeqo, gjua e njësuar letrare emblema e kombit. Vojsa Vanello, poezia e Tuluzës. Letërkëmbimet të Lazgushit, Kostandina dhe Maria Gusho. Dritëro Agoli, verse një andër. Mio Gjini, brezi art i aktrimit. Luan Rama, poetët vdesin si zojqt. Recep Qosja, Beselami. Naim Frashëri, poeti i njohur i rilindjes kombëtare, simboli marrëdhënieve kulturore shqiptaro-perse. Shpendi Topollaj, malli për shiritin e kuq, Mimoza Çobo, mbeta hënë për gjysmuar dhe vjeshtës çmëhyre në zemër. Timo Floko, kur braktis atë që do. Vaso Papaj, ftesë për njohje. Viron Kona, lulja e Naimit. Namik Selmani, ka ikur koha e Hamletëve, janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala, dënimi i Saljanit, parlament inormal, partia demokratike blokon dyert, partia socialiste futet nga dritarja. Deputetët e partisë demokratike të cilët u përjashtuan nga punimet në parlament, nga 40 deri në 60 ditë, u paraqitën dje në parlament duke kryuar tension dhe përplasje, teksa blokuan hyrjet kryesore. Socialistët u detyruan të gjejnë hyrjet emergjente. Përplasjet vijojnë me denoncime dhe kundër denoncime, ndërsa shkaku i kaosit lidhet me dënimin me një vit burgim të deputetit demokrat Ervin Saljani, Partia Demokratike me syt nga protesta e së hënës. Riadhesohen mbi 5.000 shqiptar me qëndrim të parregullt në Bashkimin Evropian. Në 6 muajin e parë të këtij viti, nga vendet të Bashkimit Evropian, janë riadhesuar 5.000 shtetës shqiptar, ndërsa 1.120 të tjerë nga Britania e Madhe. Shumica janë kthyer për qëndrim të paligjshëm, duke shkelur rregullat e lëvizjes në zonën Schengen, ndërsa pjesa tjetër janë deportuar edhe për kryerjen e veprave të ndryshme penale. Editoriali sot më shkruan nga Leonard Veizi mban titullin Jemi shqiptar, por nuk kemi të njëjtin gjak. Ajo që na bashkon si komb nuk është një përkatësi e thjesht fizike, por më shumë një lidhje shpirtërore, historike dhe kulturore. Kultura dhe gjua na bëjnë të ndihemi të një gjaku në mënyrë simbolike, edhe pse gjenet dhe grupet e gjakut kanë tregues të tjerë, shkruan Leonard Veizi në editorialin e sotëm të gazetës Fjala. Nga ambasador Arben Cici botohet opinioni me titull Geopolitika e samitit COP29 në Baku. Miratimi, marrveshja me Italinë për pensionet, miratohet alokimi i fondeve në Senat dhe në dhomën e përfaqësuesve në Itali. Gazeta Dita,
Pushteti nuk gjendet në rrugë, është titulli i një analize nga Bedri Islami. Prej kohe, si pas shembullit të radikalve të Sheshelit, shqupasit kanë gardën e tyre, gjysmë politike dhe gjysmë banditeske. Ajo ka dëshmuar Izeta Xhia për një kohë të shkuar është ende sot e pranishme, por me gjithë se dihet se cili është Izeti i ri, nuk dihet vetëm koha kur do të flasë. Me të shkrim, ndër të tjera, nënvizohet. Secila opozit ka të drejt të kërkoj pushtetin, të provoj të amar pushtetin, qofte dhe të nesërme në humbjes të ti, është në logikën e gjërave, po kur në asë një vend nuk mund të ketë një opozit të til, e cila pasi kishte krijuar herën e par pragun e një lufte civile, për mes e cilës ikën nga jeta më shumë se 4.000 vetë në një vit, herën e dy do të krijoj një humner financiare, dhe duke ikur do të fërkon të duart, duke predikuar se ka si kasandrat greke, se nuk e keni fundin e largët, do të bini në humner, do të rëkullisën i poshtë e më poshtë, a thua se i që po kërkoni të humnerizoj, nuk ishte populli tyre, por diçka jashtë orbitës njërzore. Opozitës i duhet rëmuja ndoshta edhe vrasjet, shkatrimi, konflikti, përplasja, për dy gjëra madhore, të shkatrojnë reformën në drejtësi, sepse si ajo edhe shumica qeverisëse, erdhe në kohën që të përgjigjen, dhe duke marë pushtetin, do të mund të fshehin krimin që kanë bërë, shkruan në Bedri Islami në faqet e gazetës Dita. Nga Ylli Pata, bëto e shkrimi mosbindja civile e benzinës, arsyet e një reagimi politik. Opozita nuk është aksioni më shumë se fryma dhe ideja, pa dyshime dhe rruga që e synon të ecë. Molotovi, benzina dhe zjari është një rrugës të rrahur, e cila thjesht është një historie përsëritur, e kur historie përsëritet si shtot aksioma, ajo nuk është më një histori, por thjesht një fars, shkruan Ylli Pata në brëndësit e gazetës Dita. Befasia, shfaqet i gjallë pas 4 vitesh gruaja nga Memalia që rezultonte e vdekur. Ngjarja dramatike është përjetuar në familjen e drobitur nga mjerimi në mesin e viteve 50. Erosi dhe psikanaliza nga profesor Tarifa, është pjesa e dytë e këtij shkrimi që botohet në brëndësitë e gazetës Dita. Çudia në Burrel, gruaja detyrohet të hapë gjyq për pensionin. Nuk paguajmë pensionistët italian të kënaqur në Shqipëri. Rubrika e shëndetit, si të shmangim dhimbjen e stomakut në vjesht. Duke skanuar barkodin në faqen e parë të gazetës Dita, mund të lexoni letra e rrallë të Qeçisë Topullit e vitit 1908. Lini me njën gjakrat, mërit dhe kusarlëqet, janë titujt në faqen e parë të gazetës Dita. Në studion tonë kam mbritur Gazeta Bulevard dhe Gazeta Bulevard del dy herë në javë, ditën e martë dhe të premte në qarkun e Durrësit, Tiranës dhe Elbasanit. Në numrin e sotëm, e sjell titujt, i plasin pusetat e vjedhjes ish komunalistit që u bë kryetar i Partisë Socialiste në Durrës. Pas skandalit të varrezave, Luan Zaza me një tjetër dosje, leja në lagjen 1, shtëpia në lagjen 6. Pse nuk pranojnë Rama dhe Sako të zbardhet e vërteta se ku kanë shkuar miliona euro të shpërdoruara në emër të rindërtimit? Agron Duka, nuk ka zgjedhje të lira, kur ke përball jo një parti, por një qeveri, 60 bashki dhe një shtet të tërë. Bomba e kontrollit të lartë të shtetit, Rali Ndërtim dhe GPG morën tendera korruptiv në bashkinë e Durrësit. Tango dyshe politikës, historia e partisë që rrëzoi komunizmin dhe u nda treshe me zjarr, rrahje dhe tradhti brenda vetes në dy vite nga komunistët. Bashkia Shqiak përfundon dosjet për procesin e legalizimeve. Kryebashkiaku Arbana shprehet, nuk kam pritur të plotësojnë kushtet teknike për të nisur punën, kushtet ideale për të nisur punën, por në rrethanat, mundësitë dhe kapacitetet që kishim. Shqipëria kryeson rajoni për nivelin e lartë dhe të pandryshuar të korrupsionit. Në rubrikën opinion nga Skënder Kapiti botohet shkrimi politika shqiptare duhet pastruar, së pari opozita. Nga Abdurrahim Ashiku, mos më digjni karrigën time. Nga Namir Lapardaja, opozita mos më prek me dorë. Kultur, flet Gëzim Agolli, një nga mjeshtrat e kërcimit dhe koreografisë, artin e bën shpirti, sot ka fonde që rikonstruktojnë institucione pa artist. Me udasht është një poezi nga Eva Esat Kacanja, një dosje përgatitur nga Mark Brunga me titullin 1948, kur Egjypti dyshonte se nga porti Durrësit Stalini po furnizonte Izraelin me avion bombardues.
Humor, gjashtë militanti zbat bisedën e Edit me Saliun rrugës për më thethë, para se të shkonte me pushime, janë tituj në faqen e parë të gazetës Boulevard. Gazeta Panorama Sport, Flamurtari, Frika e Idrizit, Futbol Tavolinash. Kreu i klubit Vlenjat, po luhet më shumë jashtë fushë, me Korabin duam arbitër të FIFA-s. Nuk transmetojnë ndeshjen tonë në Peshkopi, marrin urdhra nga Federata Shqiptare e Futbolit. Federata Shqiptare e Futbolit e dënoi, reagon presidenti i Tiranës, duan të më njollosin, jam më i fortë se kur. Pas sherrit të sfida e të rinjve Tirana Partizani 1-3, disiplina pezullon Refik Halilin dhe djalin e ti me nga 4 ndeshje, e pëson edhe drejtori i Dinamos. Vllaznia Elbasani, Bylykbashi, si në kohët e arta, ish fantazisti u shpall kampion me Kuqen Blut në vitin 2001, pres një duel spektakolar. Kombëtarja Silvinho zbar sot listën, tërhiqet edhe Ermir Lenjani. Sot ora 19, Dinamo Laçi, Daja, dua fitoren e radhës dhe loj bindse. Mbrojtësi Atanaskovski, Partizan i ri, por në fund merr titullin. Mbrojtësi mbyll sezonin, Juvja humb Bremerin, gati oferta për Ramosin. Kampionët luajnë të gjithë dhe pak, Interi ndryshon skemën. Ish sulmuesi Bjerhof, Fonseca më bind, Milani do ecë në Europë. Kupat e Europës, United vetëm barazim, Chelsea bën poker. Gjermani, Bayerni, Neuer kundër Rymës, nuk ishte faji im. Basketbolisti u dënua për jetë, Daliu, Federata Shqiptare Basketbolit po shkel rregullat, janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 045 620 601 për të sill këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këtë vështrimin qytetar. Po më parë do ftoja regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera, dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.